1 kilogram kokain sekuestruan karabinierët e Perugjas në Itali që prangosën edhe një 29-vjeçar shqiptar gjatë një operacioni. Sasia e lëndës narkotike u zbulua gjatë kontrollit në dy apartamentet e tij në dy zona të ndryshme në Perugja, ku gjetën edhe 16.000 euro kesh të përfituara nga aktivitetet e palishme. Shqiptari ndodhi në vëzhgim prej disa ditësh përpara se policia të vendoste të ndërhynte në një nga shtëpitë e tij në San Sisto. I riu jetonte në banesën ku u gjetën parat, kurse në apartamentin tjetër ai fshihte sasinë e drogës. Gjatë operacionit u sekuestruan edhe disa telefona celular. Droga e zbuluar do të paketohej në 3000 doza dhe nga shitja e saj do të siguroheshin 300.000 euro fitime. Ndërkaq, policia italiane arrestoi në qytetin e Koratos një 25-vjeçar shqiptar dhe një vajzë 21-vjeçare rumune. Të rinë përfunduan në Pranga me akuzën e trafikimit të lëndëve narkotike, pasi në shtëpin ku bashketonin u gjet një sasi droge dhe eksplozivi. Arrestimi u krye në flagrancë pas zbulimit të lëndëve narkotike dhe materialeve shpërthyes. Pas hetimeve, karabinierët bastisën në shtëpin ku gjetën 35 gram marijuan, 3 gram kokain, një sasi parash prej 530 euro, 3 bomba dhe 15 kalope dinamiti. Materialet e zbuluara u sekuestruan ndërsa dy të rinjt u shoqëruan drejt burgut të Tranit. Policia nuk bëri të ditur identitetin e shqiptarit arrestuar. Gjatë ditëve të fundit në operacione të ndryshme policore, janë prangosur disa shtetas shqiptar të përfshirë në trafiqe të palishme në Itali.